Mirë, jemi përsëri së bashku. Do doja të shkoja edhe një herë tjetër me një lidhje direkte këtë herë në Kuvend, aty ku nga parlamenti pa drita ka dalë për të folur me ne deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani. Saljani, faleminderit për kohën në dritë tani. Kënaqësi, faleminderit ju. Pse ndodhi kështu? Ta flasim pak seriozisht, Saljani. Pavarësisht dritës së diellit apo pavarësisht asaj bekimit që na ka dhënë Perëndia, qytetarët për shkak të keqeverisë që është nxirë rjeta në mënyrë të përditshme, kështu që nuk është se kanë ndonjë lajm të madh apo ndonjë problem të madh që heqin dritat në një institucion i cili është i gjithë deputetëve dhe mjafton të jetë një deputet në këtë seancë apo në këtë godinë për të pasur të gjithë akomodimin e duhur, po e quaj kështu, institucional, për të pasur mundësi për të ushtruar veprimtarinë e vet, e cila është në shërbim publiku dhe jo në një interes privat të njërit prej deputetëve që është shumë. Por duket, është e qartë prej kohësh që Partia Socialiste i trajton si prona, prandaj jemi në këtë situatë, prandaj situata me sa duket do të shkojë duke u agravuar, sepse rilindja dhe Partia Socialiste nuk reflekton dhe nuk mban përgjegjësitë që janë të ngarkuara me kushtetutë dhe me ligj, po kërkon që ta trajtojë gjithçka në Shqipëri si pronë, siç ndan koncesionet, siç ndan pronat, siç ndan pasuritë publike, siç ndan lejet në këtë vend, po do që të ndajë edhe të ketë në xhep edhe opozitën, të ketë në xhep edhe përfaqësimin opozitar, çka ne nuk mund ta lejojmë dhe nuk do ta lejojmë.